Ivaja konsideruat si një nga fshatrat më të vjetër të komunës e Kaçanikut. Një vend banim kodrinoro-malor me një bukuri të rrallë natyrore, klim të shëndetshme e ajër të pastër. Mikpritja dhe bujaria janë virtyte të mëdha të cilat ruhen me fanatizëm nga banorët e kësaj ane. Rrugës derisa po ngjiteshim lart, na la përshtypje tabela e titulluar Livorek. Isa Regja, banori këtij fshati, tregon për historinë dhe gojdhënat e emërtimit të kësaj lagjeje. Kjo prodhëse që ka lëkë këtu për rreth nesh, Liva është fjallë slave. Liva, Livada, që të mëhonë Lival, ose Reka që është Ljom, e të kam përdojrë për ujitje. Kjo bën mund dhe posë këptimin ljumi për ujitje, ose ljumi i Livadit. Livo, Reka, Reka Ljom, Liva, Livadi, Ljom i Livadit, ose Ljom për ujitje. Po, ndërsa më taj përmështë të besukshme që kjo, sepse të përnëminja e Kosovës është e përbush për pëllët me të përnim me slave. Mirë po ka dhe variantet e tjera mjaft interesante e të njëjtën kohë edhe qesharake, të cilat përcillen gjenerat pas gjenerate. Që të kanë tregu gjeneratat e vjetra, të ka thura shumë tregime, po në për përmendin një ose dy për këtire tregime. Njërë për të nështë që tuve që një banori këtu mëjtë ka posë livore në kokë, në kjokë. Këte livore të barë, dhe që asë të në popë, dhe në e që më livoreska, po asë të bokë, dhe po. Ki përsen që ka posë i livoreska në kokë, banorët e këti fshoti, dhe ma thjesht me të ndështë ta banorët e që ti disa i loqe, e ka një livoreska, livoreska. Sigur, dikur ja ka një Gjermënsë dhe e ka morë Livoreka. Kjo një version, së sa është i qëndrëmë, së është i vërtajt. Spe dija sa në pëthuet kështo. Po ashtë, gjithë një përshërbim si pas gajdonave. Që kjo pjesa e rafsht, ati ka qenë knet, më qalë. Ati ka qenë një gurë, bërim ujë. Po përshka që ka qenë bërim e madhe gura, ka bërë sasi e madhe ujë. Edhe këtire banorë i ka shkaku të leoshe në kultura, në pasolje, në minjëse. Ate janë mundu me gjithë si zgjidhje me nëzonë vrimën e gugërës, që ujtë shpëndatë, të shkët tjetër ka. Ate ka mërë kanullë dhe dhe më beturinë është, të shkët kanullë dhe livore. Po që që kam të gjurë, kanullë dhe cunga, drojë, gugërë, leshë, djele, me qëllëm që me zvogluë kapacitetin e vrimit të ujtë. Bile si pas tërë gjithë një referuam të regjime shka këmë të gju. Dhe që kërë kanë hullë këse mbetërin nga këton, të gubur a këton, kanë dojtë të një fshatë që është prana e fshatë shenjë i yni, kanë dojtë mbetërin nga të gubur a në fshatin Laqë. Po, sa që të ndërë kjo sa është të vërtaj. Fshati i Vaj njët edhe për kultivimin e njerit prej ushqimeve tradicionale të Kosovarve. I voja prej kulturë e bujësore orë të njërë në pasullin. Një vetëm, për në ka qenë këpëzër, po ndërsa më me thonë edhe në rrath pak ma gjonë e ka si kulturë e njërë për nga kualiteti. Bile, thua të ka qenë i kasit, thënë, kur harë në pasulli vojës, e ka pyt njërë në kanonë, pasull, dhe ka në që të mara mishin. E dhe të e këtë dhe që suku pasull me mish, kur harë në pasulli vojës. Edhe na e vërim, na që nga mësume pasullin tullë, dhe tjetër e hamë ndërta, po nuk nga pëlqenë laqë. Ose, me thonë, pjesa me, e këtër përmërë, me blikëri dhe bujqësi, që kanë kultivuën prej blikëtërisë, dhenë, dhije, ljope. Ku do që shkoj? Për muë, unë jam të jetuën, ka qenë këtë vjetër, po më thonë
Më avru me tu në Frezajnë, në Prishtinë, për di që i kushtet e jetë zhenë matë mëjate. Por shpirtin sa ditët këto, ku kam lindë dhe për këmë kalu jetën. Si kurse shumë fshatra gjithande i Kosovës, as ky vend banim jo larë komunës e Kaçanikut nuk arriti të shpëtoj shpërngulje së banorve, por pa dyshim që mbetet një ndër fshatrat më piktoresk të komunës e Kaçanikut.